Gëzimi më të madh ku po, kur i kom jam nda prej tyne me tre fëmijë, as s'dojsha me ndi me ta. S'besoj që kanë qenë fëmijët, se si të sheh që po livritin me tjerë, së kone pastër. Tash me zeqen e beqen e 700.000 dreqen shkon njëste me mu, mo kur gjë s'keni. S'u mashtron me dalë dhomi që kaq. Përshëndetje. Gjithashtu. Si je? Mirë, faleminderit. Po kalon? Ba, Shëndet qysh të kem? si plak. Si djalë i ri. Jo, me 75 vjet. Mashallah, vjet veç numër janë. Ka thonë Ismet Peja, robi plakët kur don vet. Qash, qash, kështu? Qashtu është. Kështu që ti për ato mos e ke merak. Jo, po, qëre. Kur e marrëshim shpi, s'ka pas asi miksera e kacia. 65 thas beton veti dyti me një, e kem përzi, 11 vetë bajshin me qitë plakë. Kur e kryva ma da dorën tash. Cera im tha, i vetmi je që ki mujt me mu me qindru tanë ditën me kacia me përzi, a 11 vetë bajshin me targa me sen. Cili është rrëfimi interesant nga jeta që do të na ndan sot një copës nga jeta jote? E, ka shumë, po... Tash, vallahi, nga jeta. Kur e martu për s'dyti. A, për s'dyti kur e martu? Po. Po, me të parën s'ëm konë hiq e knaqën, po qysh ma bon atë dredhi që asia, edhe ato gëzimi më të madh ku po, kur i kom jam nda prej tyne me tre fëmijë, as s'dojsha me ndi me ta. Me tre fëmijë? Me tre fëmijë, ama ata jo ma shumë s'besoj që kanë qenë fëmijët, se duro sene, duro, a thash mo s'ka, e masandaj u martova me një vendase temin, e cila me cilën e kem një fëmijë, po ajo jetoj me to një 15 vjetë, u smu prej një sëmundje sklerodermia 350.000 një. Prandej, thash, mos, apo martosh, ja thash, mos po martona, s'po du me ja prish, se në ma lanë një djalë, edhe ai faleminderit mirë është, momentalisht është në Amerikë të punu, edhe ka arrit shumë, ka ble banes, ka ble kerr, edhe tash kismet në vjen pak, dura mi ndru këtu të shpia që kem, do dyre dritare, e masandej edhe me shku edhe unë në Amerikë. E ti me shku aty me tja, e? Pa punala pak të e kalum, ja tha, ma sa vite martesë unë dojtë me grunë e parë? Pse s'shkoj me ta? Pse? Pse dahet njeri prej grus? Ka një arsye. E pa qatë arsye po thëmë, si të sheh që po livritin me tjerë, së kone pastër. Ka tradhtu? Hajt një... Fëmijën si kam me to? A tha dhe fëmijët, nuk i di. Jo, po s'besoj që kam jam në... A keni bërë një test? Ha? A keni bërë një analizë, diçka? S'kom pas nevojë. Këtë të shu që s'janë fëmijë atu? Ha? As që kaq nuk përngjaj. As që kaq nuk përngjaj. Ja. Si konsideron se në sa ku ke jetu me ata, me ta fëmijët të tu që ki pas? Ma shumë se 10, i ma 3 fëmijë, 12, 10, 8. A i konsideru si fëmijë tu ata, më intereson me ditë? Jo. Shisha edhe të folme edhe ta si ftoft. Do të thonë që se ke konsideru vetën si prind me ta? Me nëzis prita me ikë. Edhe u martova me një vendase temin, një motër e saj me një motër temet për një konat, një motër tjetër për një kushëri tem, jena konë të lidhur kështu, edhe deshti Zoti me të e bona një thmi, që ata shosh në Amerikë, edhe ka arrit shumë. Se këtë grun e dytë, kjo e ka eduku që është duhet të eduka qytetari. Se unë jemi Vushtrris. A i Vushtrris je? Po, e Vushtrrna o konë një qytet që rrallë ka pas dikun që ashtu qysh jena bashkë. Grunë e dytë, unë e di që ma shumë i dojnë burrat. A është vërtet që e ki da të parën tha dhe vetë se s'kom pas tash një, e ki kalu kështu? A, ajo fakt i gjatë. Me dytin, po. Thëmë, një motër e saj me një motër të emi kunet. Një buri asaj me neve, ose, i në lidhën qështu që, lidhën janë kohë. Edhe edukatën e kena pas njëjtë. Se më falën në turqisht falën shpi, edhe nuk përzihem me atje. Se nuk e kanë edukatën tonë. Falë, kom studiu në Zagreb. Krejt me profesora thëshin, pse ti po dash për këtyre shqiptarëve tjerë? Edukata jeme është edukata e perandorisë Osmani. Se gjyshja, nona, jonë konë, pasanika më të mëdhenj Prishtinë. Po 46-ën, mas luftës dytë botnore, na kanë hi shijet, kanë bo kërdi, kanë vra, kanë... Edhe po deshti Zoti i largum edhe ata, edhe tash jem liri plotësisht. Për te kësaj, po du pak me mbet një histori që e ke pas shumë interesante që tha edhe vetë, te, do më thënë, ish gruaja e parë. Po. Sa vite ti qëndrove, 12 vite tha apo? Sa vite qëndrove bashkë me? Jo, 12 shumë është. Sa? Se di 7-8. 7-8 vite qëndrove me to. Kështu, vendimin që e more, ke, do më thënë, i bashkëshortes, apo vetë ti tha që unë po do më ndaj? A, si të sheh, mrame, po del, kishe po shku për me ble voj, a, si me shku për këtu i te bozhuri, a s'fa bozhuri janë nalt, këtu, po më vjen me një shishe voj. A voj, ke shpi. E, qëre, kom lexu shumë romane kriminalistike. S'un mashtron me dalë dhomi që kaq. Ajo më du që ty me të mashtru? Që më ka mashtru, ato pe di që si një e një që i bojnë dy. Se vazhdo, po më intereson një person kur si kalu mirë me thonë me kalu jetën gjatë. Ama hajde kishe me thmija, din më si, po kur erdh që to tash me zeqen e beqen e 700.000 dreqen shkon se me mu mo kur gjë s'keni. A e nxori me dikon? Ha? A ke nxori me dikon kështu? Zotni, s'kom nevoj. Unë e vetë asisha. Unë e shpi këtu, a ke pas një market aty, u vanu, aty si me shku pej këtu, një 200 metra. Pej banesës ish një dugoj. Me dy sahat qatë dugoj, kur erdhë me njëherë ngajti me shku në banjë. Kom lexu shumë romana kriminalistike. S'un mashtron zotni kur. Kur s'un mashtron. Edhe të kaluma nuk është që s'kanë tradhtu njerëz, se shumica thonë tash po tradhtojnë ma shumë, po atëherë nuk kenë bërë shumë të vëdhaja. Ti e tregove rastin. Jo, atëherë se as e ka dit, tak, edhe ai mu s'ka hongër bukë. Edhe shumë raste o kon, nuk o kon i denu, pse e ka mbrojt moralin e shpisë. Edhe grun e ka vra, edhe Që kështë sot këtë moralin të femra, të gratë, sot, që të ku po jetojnë. Ja, që tash o salamadi, që ti vetë qysh po vesh, ma shumë desh se vesh. Qa pret për kësaj? Qa pret për këty? Kur gjë hiq? Pse po tradhtojnë gratë? Po lojnë fëmin, do të më thënë e martume. Qëre, kjo është pej formimit njerëzimit, që tash ka x raste. Pra dhe me ato mos u merë se suni qetën s'kej. Përshëndes, të rroj shëndet. Faleminderit shumë për rrëfimin interesant që na tregove që ndajte. Faleminderit edhe për juve. Kalosh mirë.